Vazhdoni të jeni okay. në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 dhe si që premtuam, ju jeni në bord me Matian, Marcelin, Inën dhe kullën ton të vërtimit dhe sigurisht miq të Boeingut. Që bashkohen sa herë në bordin ton për të na folur kështu për destinacionet e ditës. Sot jemi në Istanbul dhe kemi kënaqësinë që të kemi në bordin e Boeingut një ekspertë të marketingut, ajo është Saimira Selmani Shapku, e cila ka studiuar gjuhë huaja në turqisht në fakt. Fakultetin okay. e parë, pastaj ka bërë një menaxhim biznesi si fakultet të dytë, okay. ka bërë një master në kritik letrare, një master në mësuesi, doktoraturën akoma. Akoma. Avash avash. Mirëmëngjes, e dashur dhe mirë se erdhe në bordin e Boeingut. Dim që lidhja jote me Turqinë në fakt në përgjithësi është goxha e ngushtë. Si ka lindur kjo lidhje me shtetin e afërt për nga kultura me ne? E vërtet, në fakt Turqia ka qenë kështu, edhe rastësore ka qenë edhe zgjedhja e studimit në turqisht, por ndonjëherë Zoti i servir gjërat në një lloj forme të tillë. Kam jetuar me përditat të ndryshme në Turqi, e kam gjetur veten shumë pranë, sidomos në Istanbul, e kam gjetur veten shumë mirë, shumë komode. Është një vend i disiplinuar dhe mendoj që në fakt çdo shqiptar nëse shkon një herë në Istanbul është një nga ato dashurit që të bën të kthesh kokën sërish, është si një dashuri platonike. Atë të thoja, në fakt se kemi dëgjuar që jo vetëm Istanbuli, po e gjithë Turqia ka një lidhje të ngushtë me shqiptarët. Dhe nëse ju thuaj që jam shqiptar, ata kanë tendencën që ta kenë mikpritjen akoma më të lartë. Është e vërtetë apo është thjesht thash e them ky? Jo, nuk është thjesht një thash e them, është shumë e vërtetë. Le ta themi kështu, duke qenë se turqit janë shquhen për tregti edhe ka qenë populli i parë që ne na kanë hapur dyert në fakt, që shqiptarët lëviznin me viza dhe kanë qenë lehtësirat në viza në atë kohë kanë qenë shumë herë më të mëdha për shqiptarët sesa për gjithë popujt e tjerë. Dhe prandaj ndoshta ka qenë edhe kjo lidhje e ngushtë midis nesh, po jam e sigurt që edhe për nga kultura ne kemi goxha ngjashmëri. E ke ndier këtë kur ke jetuar aty? Absolutisht po. Domethënë traditat, zakonet tona janë të tjera të ngjashme. Kjo edhe për shkakun sepse kemi bashkëtuar për 5 vite dhe dos do ata kanë lënë gjurmë tek ne, tek kultura jonë. Sigurisht. Mjaftueshëm, po. Ti si e ke ndjer veten në Turqi, a është si një rutinë e ditshme e përditshme në Shqipëri apo ka pak një nuancë tjetër, ka një stil të ndryshe, ka një energji ndryshe, vrapojnë më shumë, janë më të punës, zgjohen më herët, nuk pin kafen gjatë. Kafen e kanë turqë, kështu që i bie kafe gjatë si rregull. Në fakt, ka ngelur kota është prej Dembel Stambolli, që ne përdorim se ne e kemi. Sepse në fakt nuk është as pak e vërtetë. Turqit janë një popull tejet punëtor, e vlerësojnë dhe ja din kimetin kohës, lidhur kjo dhe nga tradita fetare që ata kanë, ja din kimetin kohës edhe e shfrytëzojnë maksimalisht atë dhe janë njerëz zakonisht shumë punëtor. Sa i përket zgjimit, mëngjesit dhe çdo gjë tjetër ka një tjetër ritëm. Është një vend me tepër gjallëri, është një rutinë krejt ndryshe, edhe mëngjeset atje shijohen, ka valltët që i quajnë ata, janë të bollshme dhe ti del edhe e shijon atë mëngjesin. Pra ata të ftojnë për mëngjes, gjë që tek ne nuk ekziston. Po, ne të ftojnë ata për drekë. Ata e kanë vërtet vaktin më të rëndësishëm të ditës, se ne zakonisht ftojmë për drekë ose për darkë, dhe shtrohemi kështu me orë të tëra. Ata kanë mëngjesin të shenjtë. Po jam kurioz në fakt se shoh që je një person që i ke dedikuar karrierës tënde studimet, i ke dedikuar për të zhvilluar sa më shumë arsye dhe Istanbul ai vendi që mund të ndihmonte ose është ai vendi që mirëpretësh, vendi i dur për të shkuar për të zhvilluar një karrierë të suksesshme? Mendoj se po. Dhe këtë e them me bindje, për faktin se unë fëmijët e mi kam lindur në Istanbul dhe për këtë arsye. Dhe për këtë arsye kam dashur gjë diçka. Ideja është këtu, Istanbuli është jo vetëm Istanbuli, po Turqia si shtet, absolutisht është shumë hapa para. Tani se nuk dua të bëj atë. Jo, është në lidhje me shumë gjëra. Eksaktisht. Ata, siç e thash edhe pak më parë, i japin hakun arsimimit. Po ka një meritokraci pra le të themi. Ka një lloj meritokraci, arsimimi është i shenjtë, pjesa e ushqimit është shumë e shenjtë, pra nuk mund të bëjnë ata kompromise me gjëra të tilla. Po ashtu dhe shëndetësia është e shenjtë. Wow. Përsa i përket Istanbulit, ne dimë që është një qytet siç e the edhe ti vetë, goxha dinamik, me një temporitëm të shpejtë, me njerëz që vrapojnë për të arritur të gjitha gjërat, nuk të zë kjo rrëmuja se dimë që ka edhe shumë turist dhe imagjino duhet të jetë gjatë gjithë kohës plotë për plot me njerëz. Mendoj se është dhe me karakter. Unë e dua rrëmujën, unë jam binjak edhe jam gjithë kohës. Që kemi tre binjak. E dy trezuar për të bërë gjëra në gjithën kohë. Po varet dhe ku zgjedh jetosh, si zgjedh jetosh. Unë kam jetuar në një lagje shumë të mirë, kam punuar me periudha atje dhe kam qenë shumë komode, kam gjetur veten shumë ngrohtë. Pra dhe sugjeroj Istanbulin si një vend që duhet vizituar të paktën njëri nga kushdo
Përveç shqiptarit, por dhe gjithë Evropës dhe gjithë botës duhet shkoj patjetër një herë. Po, turizmi atje është fantastik, ata realisht kanë një lloj disiplinimi në këtë pikë dhe nuk mendoj se ndonjë huaj që shkel për të parë Istanbul të shkojë të mos kënaqet, mos ta shijojë Istanbulin në të gjitha dimensionet e tij. Istanbuli ka shumë dhe pjesa më e madhe e nesh, të paktën e shqiptarëve, por edhe me sa shikoj nga guidat, njohin vetëm pjesën europiane të Istanbulit, atë pjesën antike, xhamit blu. Derte kura. Exakt. Nuk e kalon njeriu në pasporet. Por ajo që është më e bukur në fakt dhe që akoma nuk është, le të themi, eksploruar 100% është pjesa aziatike, që është akoma dhe më europiane se pjesa europiane. Njerëzit janë shumë open-minded. Deti funksionon dhe shfrytëzohet për plazh. Okay. Ka restorante dhe janë shtresë elitare që e frekuentojnë, domethënë, siç është Gatikoi për shembull, është fantastik fare. Okay, jam e sigurt që është plotë për plot me atraksione Istanbulit dhe ne do flasim gjërë e gjatë për këtë, po do shkëputemi për muzikë, mos u largoni, qëndroni në Boeing 104.6, kemi ende rrugë për të bërë dhe bisedën nuk e kemi çuar deri në. Nëse do na bëje një listë si një person që ka jetuar dhe e ka parë nga afër të gjithë vendin, një listë të shkurtër me destinacione që janë a must, për njerëzit që e kanë parë, cilat do na rekomandoje? Atëherë do dal pak nga guidat tipike, okay, që ta themi kështu, për shkak se ata gjithashmë janë bërë shumë klishe. Pa diskutim, pjesa e lagjës Fatiu që janë Xhamia Blu, Sulejmania, Emerald, cisternat e bazilikës dhe këto, Dolma Vache që është në Beşiktaş, aty në Beşiktaş është edhe një park fantastik në fakt dhe një restorant fantastik që njerëzit nuk e din. Okej, okay. Se sekret ky. Po nuk e themi. Jo, sepse s'do kalem në reklam. Patjetër. Pastaj ajo që sheshi taksim, që është ai sheshi 24 orë open për të shëtitur edhe që ka të lezetin e tij, le të themi që edhe shfrytëzohet për të bërë shopping. Ka disa kulla që janë shumë të larta në Istanbul, që unë do ua sugjeroja të gjithëve që të vizitoni të paktën një herë, që janë mbi 28 kate. Po. Wow, kam më pëlqen lartësitë. E para dhe e dyta ofrojnë ato pamjet e mrekullueshme që duket kështu sikur ke qytetin në pëllëm të dorës. Dhe kam idenë që edhe fotot për rrjetet sociale, pastaj dalin shumë bukur. Dhe më bëri përshtypje se thedhe është dhe pjesa. Kemi dalë nga pjesa aziatike. Jo, jemi akoma në pjesën europiane. Okej, se doja edhe 2-3 pjesë nga pjesa aziatike. Nëse kalojmë urën, sepse në pjesën europiane kemi, siç e thash, këto pjesa antike, ota kryi që gjatë dihan. Ndërsa po të kalojmë te pjesa aziatike, kemi që kemi. Do me thënë, në momentin që unë kam kaluar të pjesa aziatike, kam parë një vlorë, dhe ta quajmë kështu, njerëz jo të mbuluar, se nuk kam asgjë kundra njerëz të mbuluar, po sido që tjetë, dhe me indikimi fetar. Absolutisht, shikoj njerëz të zhveshur, njerëz që konsumojnë alkohol, që ka klabenate, aziatike, exakt. Por mos e di ndryshe ato në një përëndim, mos e ka ndryshe. Ka dikoj për shumbull është fantastik fare, i ka të gjitha këto bashkë, ti mund të shkosh të rezervosh një shpi me, ku di unë, për x dit, dhe mund të shijosh bregdetin, të bësh plazh, të dalësh për jetnate, të kesh një rutinë ndryshe. Po asnjë le ta themi nga guidat nuk është se promovon këtë gjë. Okay. Dhe ka një lloj nuhatje ndryshe, një lloj perceptimi ndryshe në momentin që ti shkel në atë zonë, është krejt tjetër gjë. Pjesa elitare, po, njerëz që fantastike se ti jep mundësinë që ti bësh të dyja në fakt, përzierjen. Përmendë këtë jetën e natës, të shëtiturit. Dhe ne në fillim e përmendëm dhe dëgjova që nuk është shumë e shtrenjtë, nuk është shumë i shtrenjtë Istanbulin në përgjithësi në krahasim me pjesën evropiane ose me shumë shtete të tjera. Po, eksakt. Istanbuli nuk është shumë i shtrenjtë, sidomos për ne shqiptarët. Okay. Ne shijojmë pafund sepse le ta quajmë kështu me një vlerë diku te 500 euro ti mund të kalosh 3 ditë shumë mirë. Po, okay. Duke i bërë të gjitha asete, duke i bërë të gjitha. Duke bërë dhe shopping. Le ta quajmë kështu. Edhe shoppingu, që vjen në shkollë me një valizhe të vogël, vjen me një të madhe. Ja, urdhro. Sa njëri ne e dim shumë mirë që është i famshëm Istanbuli edhe për turizmin mjekësor. Dhe është një ndër praktikat në fakt që vitet e fundit është bërë si urlidhse kështu midis vendit tonë dhe Turqisë. Ti vetë si jeshe? Në fakt unë kam parë gjithmonë me optimizëm, dhe deri diku, duke qenë se edhe jetova ca kohë në Istanbul, mora një lloj ndikimi, kam 7 vite që merrem dhe indirekt me turizëm shëndetësor dhe këtë po zbuloj tani se ju nuk e dini. Ja një sekret tjetër. Surprizë. Dhe përsa i përket turizmit shëndetësor, siç e ceka pak në pjesën e parë të emisionit, turqit japin hakun arsimimit shëndetësisë e merat dhe realisht japin hakun shëndetësisë. Janë Turqia është number one, le ta quajmë kështu, sa i përket pjesës së shëndetësisë.
jo vetëm atyre ndërhyrjeve estetike, por edhe atyre që janë problematike patologjive të ndryshme, le të quajmë kështu. Dhe tashmë është bërë një port i madh pritje për të gjithë njerëzit anë mban botës, ku ata ofrojnë disa paketa të turizmit shëndetësor tepër efikase me çmime shumë të favorshme, ku gjithçka i kanë të përfshirë dhe njerëzit nuk kanë nevojë të stresohen se ku do shkojnë, më duhet një përkthyes, më duhet një hotel apo një diçka. Ti ofron një paketë në tërësi, pra ku ke të përfshirë që në pritjen sapo zbret në aeroport, të vjen servisi, të merr, të akomodon hotel, përkthyesi po ashtu të qëndron nga mbrapa në spital, mbaron pjesën spitalore, çfarë ti ke. Nëse janë problematika estetike, le t'i quajmë kështu, që nuk janë gjatë që ti mund të lëvizësh dhe mund të bësh dhe diçka, ditën tjetër ke dhe shoqërusin i cili të shoqëron në pikat më të bukura të Stambollit. Pra mund të shfrytëzosh. Na dhe lutur. Sa i thonë është ti Stambollin pasi e bërë dhe më i bukur, a? Po sa i thonë bëhet të bësh njëri, nuk. Pikërisht, të gjitha dimensionet. Edhe është një lloj zgjedhje, mendoj që kohët e fundit është bërë një trend dhe është një foto që qarkullon ku me njerëzit shumë veta, por unë e di që ka, është dhe si batut që përdoret që shkojmë për të bërë flokët. Është një ndër asetet kryesore, por Turqia nuk ka vetëm këtë, domethënë cila është jo kërkesa, por nevoja më e shumtë për të shkuar në Turqi. Në fakt, po ta nisim nga Shqipëria dhe nga eksperjenca ime si shkak i punës që bëj në lidhje me këtë pikë, do ta quaja që nuk është pjesa e flokëve. Po pa, nuk është. Ne si shqiptar le të themi, italianët mbahen dhe shkojnë më shumë për pjesë estetike, për flokë, për dhëmb, le të themi për ndërhyrje dentare dhe këto. Ndërsa ne si shqiptar shkojmë për problematika patologjike, onkologjike, leucemit, për problematika më serioze, shumë serioze. Nëse shkojmë thjesht si turist, cila mendon se është periudha më e bukur për ta vizituar Stambollin? Absolutisht pranvera. Pranvera. Pra jemi në momentin e duhur. Ky është momenti që të gjithë të rezervojnë. Ne ta deklarojmë kështu live në Bemëllon Gjeti. Bëni gati valixhet. Absolutisht. Sa ditë do ishte për herë të parë? Jo se për të rikthyer më pas se një, por për herë të parë sa ditë do ishte mjaftueshme për të marrë shijen? Besoj 4 ditë, po. 4 ditë del. 4 ditë si është minimalja. 4 ditë është një minimale. Me 3 nuk arrin dot, domethënë shikosh dhe sfilitesh, lodhe shumë. Ndërsa me 4 ditë arrin deri diku që të. Ne jemi shumë gati që të ikim në Stamboll, sa Imira do vi bashkë me ne sot dhe do jetë guida jon për të vizituar të gjitha atraksionet. Ju mos u largoni, qëndroni me ne. Sa Imira e dashur, falenderoj shumë që ishe pjesë e bordit të Boeingut. Ishte shumë kënaqësi dhe jam e sigurt që do shihemi përsëri. Ju mos u largoni që ndroni me ne, nuk kemi mbaruar ende, jemi ende rrugës për të shkuar në destinacionin e ditës. Ju kujtoj që për çdo udhëtim tonin kujdeset Vastour Operator, kështu që për të pasur edhe ju udhëtimet perfekte, mjafton të telefononi në 069 70 13 13 1, të klikoni në vas.pikal apo të paraqiteni në çdo agjenci Vas Member.